Mbretëresha e sporteve, Atletika vazhdon të tërhiqë gjithnjë më tepër moshat e reja. E ka konfirmuar kampionati kombëtar i këtij sporti për moshat 12, 14 dhe 16 vjeç, i zhvilluar në ambientet e stadiumit kombëtar Qemal Stafa. Për më tepër, interesimi spektatorit ka kaluar dhe atë të zhvillimit të një ndeshje futbollit të nivelit mesatar. Në krahasim me vitet e kaluar, këtë herë aktiviteti në fjalë ka njohur një numër më të madh ekipesh dhe pjesëmarrësish, nga të cilët pritet të dalin elementët premtues për aktivitetet ndërkombëtare. Ka shumë ndryshime, duke patur parasysh që vjet ishin 7 klube, ndërsa si vjet marrin pjesë 11 klube. Këtu mund të them që kanë hyrë klube të reja që janë licencuar dhe që kanë ngritur ekipe fëmish, siç është Labinoti i Elbasanit, Tomori i Beratit, klubi i Lushnjës dhe klubi Kurbini i Laçit. Mund të them që pjesëmarrja në këtë aktivitet është mbi 500 fëmijë. Mund të them që këtu mund të përzihen edhe elementë në perspektivë që do të përfaqësohen në kampionatin ballkanik të trive që do zhvillohet në Bosnjë në muajin korrik.